kalovën edhe me dikmartin dhe të gjitha. Këto dy gjëra janë të lidhur angushtë. Nga ideja për ta blerë një lloj jo lojaliteti, por një lloj synimi për ta bërë Serbinë pjesë të Perëndimit, Perëndimi është tregu i gatshëm të bëjë kompromise. Dhe është një autore angleze e cila në vitin 2019 thotë që edhe Limaj nuk ishte asnjë bazë për të quar në tribunal, por në mënyrë të fshehtë Carla Del Ponte i propozoi Serbisë, duke pa mungesën e gatishmërisë së Perëndimit, i propozoi Serbisë që dëgjoj, na bashkëpunoni ju me tribunalin sepse edhe ne do t'i arrestojmë disa njerëz të UÇK-s. Domthonë duket pak si pazar, po kështu nganjëherë funksionon prapaskena. E vërtet. Dhe unë mendoj që arrestimi i Vladićit në vitin 2019 dhe shumë proceset të tjera për ta blerë bashkëpunimin me Serbinë e kanë sjellë situatën për të kriju gjykatën speciale. Pse bëra këtë digresion? Kërkesa për të bërë gjykatën speciale, si të thush, i ka alarmu skenën politikën në pozitë dhe opozitë dhe ka bëmë me dhjetë që shfarë për kërkom Perëndimi nga ne. Dhe unë janë mendoj që këto dy projekte, një etnike, e kanë godit rënd projekte në Atisarit, e kanë godit rënd edhe Kosovës, sepse si e thonë në Tiranë, jo, Kosova nuk i ka gjithë këto këllqe, nuk ka këllqe për duru gjithë këto koncesione, njerët bëhet, dhe më thonë, gjykata speciale bëhet pastaj asociacioni. Dhe unë mendoj që presioni për gjykatën speciale e në një mënyrë e ka friksu edhe elitën politike çfarë po kërkon Perëndimi për me këtë asociacion. Sepse unë kam një pyetje ose dy pyetje retorike, cilat unë mendoj që duhet ta bëjnë diplomatëve të huaj kur takohen. Asociacioni e forcon Kosovën nga brenda, po e dëpsan.